Në vitin 2012, reforme cila mori miratime dhe ishte një ndër reforme më të sukseshme drejt tanish me krahas sistemit të One Stop Shop për sa i përket qendrës së licencimeve dhe të regjistrimeve. Normalisht synimi ishte që ne u përballëm atko me një situatë ku kishte një numër pa fund trupash inspektuese, të cilat nuk e dinin njerëz, më thënë institucion nuk dinin se ku kishin qendrën, një numër masiv. Dhe në atko u bë parimi, u ndoq parimi që çdo ministri duhet kishte një inspektorat. Sigurisht nga një shpërndarje që mund shkonte në 400 trupa inspektuese, plus minus pra disa qindra, ne shkuam në 12 ministri që ishte në atko sistemi. Nuk mund të shkojnë në një sistem të unifikuar, sepse se cila fush që mbulojnë ministrit, ka edhe karakteristika të veçanta. Nga ana tjetër, ajo që farë duhet ndodhë tashmë me këtë projekt ligji, cili për mua ka problemet të rënda, sepse hiqet garancia e inspektorit që është pikërisht qenia statusit në punësit civil, dhe kthehet në një punonjës të rëndom të shteti, pra i cili mund të hiqet pas edhe garancie. Nga ana tjetër, kjo do të kërkoj që gjithë ato 84 ligje dhe shumë ligje të tjera të dala më vonë, të ri ndryshohen të gjitha për të përshtatur sistemit të ri të ankimit administrativ, i cili pra shikohet në këtë ligj. Pra, kjo qëllimi real, kryesor i kësaj nisme, i kësaj reforme, është fakti që ligje aktual të përshtatet standardeve europiane, apo sepse numri i shumë të inspektorateve që kishin ministrit ishte i panevojshëm? Asnjëherë nga këto, sepse ligji aktual është më i mirë i mundshëm. Po të themi, kalon çdo lloj testi, madje qeveria aktuale në mandatin e parë, duke qenë se me IKMT-n donte të bënte çfarë ti donte qefi, dhe ky ligj sillte pengesa, bëri ndërhyrjen e parë të ndryshimit jo tek ligji inspektimit, por tek ligji që rregullonte pikërisht çështjen e ndërtimeve pa leje dhe shkatrimin e ndërtesave pa leje, dhe praktikisht e zhbëri sistemin e inspektimit për sa i përket prishjes së ndërtesave, dhe kjo është pse qytetarët sot gjenden shpeshherë të pasigurt në procedura dhe shpeshherë procedurat janë krejtësisht abuzive. Dhe tashmë përveç këtij elementi, ky ligj praktikisht nuk ka asgjë të përbashkët me standardin evropian, sepse standardi evropian është ky ekzistuesi. A e kuptoj. Dhe jo vetëm që ka kaluar testin, por ka marr vlerësime pozitive të qëndësishme në të gjithë raport progreset që kanë pasuar këtë ndryshime. Dhe është edhe Banka Botërore e cila ka shpenzuar shumë të konsiderueshme parash për gjithë reformë. Në këtë pikpamje, kjo që po ndodh, përveç se zhbën një reformë e cila është një reformë tepër e suksesshme dhe që po e zhbën, përveç kësaj praktikisht do sjell nevojë për ndryshime të tjera të cilat do rrënojnë gjithë sistemin e parafrimit të licencimit horizontal, sepse ne kishim një ligj i cili nuk konvergjonte me licencimin horizontal, me rreth 400 ligje të cilat kaluan në SIP. Ndërsa tashmë, pra duhet bëjmë të kundërtën, ligjet që ne ndryshuan për të ardhur me standard evropian duhet kthehen edhe një herë mbrapsht. Dhe kjo nënkupton edhe një pjesë të ligjeve të cilat kanë dalë më mbrapa, disa qindra të tjerë, të cilat po ashtu janë të përfruar me këtë standard, do duhet të rishikohen prapë. Tani për ta kuptuar pak më qartë, çfarë do thotë kjo për qytetarin? Hiqen inspektimet, nuk do ketë më kontrole, inspektoriate? Jo, absolutisht parimet që nuk do ketë më kontrole kështu siç kanë qenë standardet më përpara etj. Vendos ligji ekzistues. Ne po flasim për situatën kur ligji i ri tashmë sjell standard krejt të kundërt dhe qytetarët nuk do jetë më i mbrojtur nga inspektimi i cili ka një metodologji risku. Ne në atë kohë morëm për bazë pikërisht AKU-n e cila kishte sistemin më modern të kohës, të investuar nga Bashkimi Evropian disa milion dollarë, mos gaboj 5 milion dollarë, ku bazojnë në një sistem krejtësisht vlerësimit të riskut, sistemi i cili nuk besoj të jetë përditësuar më, por ky ishte logjika që çdo sistem inspektimi do të sillej në këtë formë dhe do të futej inspektimi elektronik online.